Atë e përshëndetje si jeni, sot kemi ardhur, unë jam Sheiku Tushti, sot kemi ardhur në Pojan të Koçës dhe kemi ardhur për të vizituar pak shpinë e Klevisit, Klevis Shashov dhe Miguel Shashov. Këtu jemi me dy çunat që merren me TikTok dhe në TikTok pothuajse kanë bullizuar sepse aty njerëzit nuk i marrin gjërat serioze dhe ju bëhet thirrje të gjithë shqiptarëve që do ta shikojnë këtë video, t'i ndihmojmë këta dy çuna sepse kanë nevojë seriozisht për t'i ndihmuar dhe edhe një dhomë kam për të përfunduar, një apo dy. Këta kanë koridorin? Kanë koridorin edhe këta dhomë për të rregulluar, sepse ç'a bie jashtë, bie brenda. Mendoni si për vete për këta dy çuna, këta po t'i ndihni personalisht, janë shumë çuna të mira, kanë shumë zemrën e madhe. Këta normal që janë varfër, gjysma Shqipërisë është e varfër, por këta kanë nevojë seriozisht për ndihmën e juaj. Në qoftë se shihni këtë video, veni dorën zemër, hajdeni personalisht, nuk po them që t'i dërgoni lek Klevisit apo Miguelit, po hajdeni personalisht dhe kontriboni personalisht, bëjeni materiale t'ju dhe ustallarët punojnë, po thjesht kontriboni dhe që këta çuna të rrinë sa më mirë dhe sa që mos të kenë ftohtë. Edhe juroj zoti. Juroj zoti, kush ka mundësi të kontribuojë dhe për këtë pjesë të shtëpisë tjetër që ka ngelë dhe kaq desha respekt në pafund. Atëherë shpresoj që ky lajm shpërndahet anën e botës ku ndodhen shqiptarët dhe shqiptarët kontribuojnë vendore zemër për këtë dy çuna. Faleminderit.